Kosova emfasë dhe pytja jonë e sot dhe shka thehet e nuk mbahat? A jo, vëllaj, nuk e di. Me në pak? Jo, vëllaj, s'pu në hisë, s'kom... A je i martum, i dashurum? Po, vëllaj. A ta ka thy dikush zemrën që po t'i thëm pak? Vëllaj, jo. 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 A di? Dhe bëjvenin as nuk... Bravo. Me nëj me ma po dikush. A të rëgoj shtë losh për gjigja? Ajde. Premtimi. A, lërë bukë. S'kisha mujt me menu kur. E, trujt zoti. Fajm dhe. Kalu shi mirë. Sa dhe pytja jonë e sot dhe qka thehet e nuk mbahat? Zemra. Zemra? Po. Jonë këtë rast, është diçka pak... Që ta një dhem zemra, po ta spjegoj pak ma shumë. Se di. Premtimi. E vërtet. Trujt zoti, kalu shi mirë. Qka thuhet? Qka thehet e nuk mbahat? Fjalla. Fjalla. Bravo, premtimi. Që njës di ta thejn, na zhgënjen, mbahat. E jaja, nuk e di. Serozisht që edhe mërë një një mu, se e ki me lojsh për bluse. Qka thehet e nuk mbahat? Qështë da? Fjalla. Qka thehet e nuk mbahat? Fjalla. Qka thehet duke theje? Fjalla ju? Qka thajat e nuk bëhat? Premtimi! Pa mi qaj një fjallë! Qaj një fjallë! Jurujt zoti, kalohë shi mirë! Ndjetje! Jena pi Kosova infosa dhe pytja jo në sotit është qka thehet e nuk mbahat? Qish? Qka thehet e nuk mbahat? Smujnë, dësi dhe mos ta thejnë, ta bojnë pik-pik! Qka thejnë që nuk bëhat? Po... A ta ka thuj dikush zemrën, po t'ni më i pak? Jo. S'ta ka thuj aloha? Jo. A ta ka marrë dikush zemrën? Ka ndohë. A s'ta ka thuj, a? A ta ka marrë. Hajde, qka thejet e nuk më bëhët? N'goti të të regova. A do më të regu përgjishën? Hajde. Premtimi. A, po. Hajde, pa. Po. I ka i tje? Zvicrës. Ua, i Zvicrës. Emri mbi emrët. Besfort Gigolaj. Besfort Gigolaj. Besfort, që sa ditë kjo në Kosovë? Që një njovë. Që njovë, ditë kjo arë. Besfort, e ki syza, zemër, dojnë më t'i pa që i ka të sytë. A ke gjithë një nuse? Jo, alo. Halo se ke gjithë? Sa vjeqarje? 19. 19 ditë kjo kosë, kjo kosë. Ko, ko, ko. Për shka t'ka marë mali ma shumë Kosovë, hajtë. Për bërëjekin. Bërëjekin, me mesh a betë javë? Me mesh. Ne aja në Kosovë shumë e mirë është. Për i menë. Po. Ti në Zvicër, apo? Po. Qka në ke pru pi Zvicës, ose nësës në ke pru neve, si Kosova info kur gjo, qka në ke pru, qa ju ke pru dikujna familjes? Valave qikoladat. Qikoladat? Po. Ku janë qikoladat për neve? Shpe. Shpe i kjeru. Së më ka morë mena që vi me bo intervjis në Prishtinë. I ka i tje? Prizrenit. Prizrenit.